Fala, brate. Hajde. I dërguar i qeverisë gjermane për ndërmjetësim të krizës në Maqedoni, Johannes Heindl zhvilloi sot takime me krerët e BD-s dhe të BDSH-s në Tetov. Ai pas takimit me Ahmetin dhe Thaçin deklaroi se ende ka shpresë për zgjedhjen e krizës politike, ndërsa porositi partit politike që të vënë interesin e shtetit para atij partiak. Mund të përsëris vetëm atë që e thashë edhe dje. Me siguri e keni parë deklaratën e komisionerit Han dhe përfaqësuesit të lartë të BE-s. Nuk mund të shtoj shumë në atë qëndrim. Në atë deklaratë është pak a shumë esenca e tërë situatës. Gjithmonë ka shpresë, por janë politikanët vendorë ata të cilët duhet të shohin përgjegjësitë e tyre dhe duhet të vendosin interesat e vendit të parat. Kreu i BD-s Ali Ahmeti nuk u prononcua pas takimit, por nëpërmjet një kumtesje dhe njëherë përshëndeti vendimin e gjykatës kushtetuese. Sipas Ahmetit, me kthimin e kuvendit si dhe me votimin e ligjit për heqjen e faljes është e kthyer stabiliteti dhe siguria. Nga BD-i bëjnë të ditur se drejtuesi i partisë së tyre ka theksuar nevojën që të rikthehet në agjend çështja e emrit, sepse sipas tij, prej aty burojnë të gjitha problemet. Handelin në Tetove priti edhe kryetari PDSH-s Mendu Thaçi. Ai ka theksuar se sjellja e BD-s dhe VMRO-DPMN-s është e papranueshme dhe se kjo sjellje ngulfat perspektivën euroatlantike. Në komunikatën e lëshuar nga Partia Demokratike Shqiptare qëndron se sjellja e partive në pushtet është e papranueshme dhe se një gjë e tillë thellon krizën politike. Kryetari PDSH-s Mendu Thaçi rrugdaljen e vend me nga kjo situatë shikon tek vazhdimi i dialogut. Thaçi gjithashtu nënvizoi se përveç dialogut të mirëfillt dhe zbatimit të zgjedhjeve që dalin nga ky proces me ndërmjetësim dhe garanci të faktorit ndërkombëtar, e shikon edhe zgjedhjen e çështjes së emrit dhe të marrëdhënieve ndëretnike. Njësoj si Thaçi edhe Ahmeti kanë vënë theksin tek nevoja për zgjedhjen e shpejtë të çështjes së emrit. Përveç me Heindl, Ahmeti dhe Thaçi u takuan edhe me përfaqësuesin e Ministrisë së Jashtme holandeze Robert De Groot, i cili ishte shoqëruar nga ambasadori Plamp. Edhe në këto takime, tema e bisedës ishte kriza aktuale politike.